Ministri e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, Ogerta Manastirliu, ka inspektuar punimet në qendrën shëndetësore numër 10 në Tiranë, ku njoftoi edhe përfundimin e rikonstruksionit të 80 qendrave shëndetësore në të gjithë Shqipërinë brenda vitit. Jemi në qendrën shëndetësore 10, ku ka filluar tashmë riabilitimi i punimeve për një qendër që ofron shërbime për rreth 80.000 banorë të qytetit të Tiranës. Nëpërmjet investimeve të buxhetit të shtetit do të përmirësojmë shërbimet që ne ofrojmë për qytetarët në portën e parë të shërbimit që është qendra shëndetësore dhe pikat e ambulancave. Njëkohësisht, punimet kanë nisur edhe në disa pika ambulancash në bashkinë e Vorës, Kamzës, Kavajës dhe Rrogozhinës, njoftoi ministria.